Mirëdita, atëherë në seancën e sotme publike kemi në renditë këto çështje për vendimin për miratimin e raportit mbi gjetjet në auditimin e fondeve të përfituara dhe të shpenzuara me partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhjet për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023. Kemi shqyrtimin administrativ të denoncimit numër 2, bërë ky denoncim nga Koalicioni për Reforma, Integrim dhe Institucionet të Konsoliduara, KRIK, ndaj personave përgjegjës për shkelje administrative në zgjedhjet e pjesëme për kryetar bashkisë Himar të datës 4 gusht 2024. Pastaj janë disa përvendime që lidhen me plotësimin e vakancave në këshillat e bashkisë Malësia Madhe, Bashkinë e Fierit, Bashkinë e Elbasanit, Bashkinë e Kuksit dhe Bashkinë e Peqinit. Mendoj të shqyrtojmë plotësimin e vakancave dhe pasaj të vazhdojmë me çështjet e tjera të rendit ditës. Faleminderit. Do vanoj gjata. Më mbarojnë shkurt në këtë. Po. Këshilli Bashkisë Malësi e Madhe, Këshilli Bashkisë Fier, Këshilli Bashkisë Elbasan, Këshilli Bashkisë Kukës dhe Këshilli Bashkisë Peqin kanë njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për krimin e vakancave në këto këshilla. Referuar në 164.2 e kodit zgjedhor, kemi vijuar me verifikimin e kandidatit vijus të listës shumëmrore të subjekteve zgjedhore për katse, kemi verifikuar formularin e vedeklarim të depozituar nga kandidatit dhe më pas kemi kryer verifikimin pranë në drejtorisë të burgjeve dhe gjendjes gjyqësore, nga ku në përgjigje të tyre kemi konstatuar se të gjithë kandidatet nuk kanë dënime penale të formës për ngarkim të tyre. Në mbështetje të pikës 2 të kreut 5, të vendimit 17-2016 të kuvendit, konstatohet se kandidatët nuk përbëjnë kusht për mosgjeshmërinë e tyre, pra dënimet e deklaruara në formularin e dekriminalizimit dhe nga verifikimet nuk përbëjnë kusht për mosgjeshmërinë e tyre në funksionin e këshilltarit. Bashkëlidhur kemi edhe projekt vendime për katse. Faleminderit. Atëherë vendosim plotësimin e vakancës në Këshillin e Bashkisë Malësia e Madhe me kandidatin nga lista shumëmrore e Partisë Aleanca Demokristiane e Shqipërisë, zotin Ardian Demaj, plotësimin e vakancës në Këshillin e Bashkisë Fier me kandidatin nga lista shumëmrore e Partisë Socialdemokrate, zotin Ymer Goga, plotësimin e vakancës në Këshillin e Bashkisë Fier me kandidatin nga lista shumëmrore e Partisë Socialdemokrate, zonjën Kejdi Resuli, plotësimin e vakancës në Këshillin e Bashkisë Elbasan me kandidatin nga lista shumëmrore e Koalicionit Bashkëfitojmë, zotin Ymer Balliu, plotësimin e vakancës në Këshillin e Bashkisë Kukës me kandidatin nga lista shumëmrore e Partisë Nisma Thurje, zotin Florin Syla, plotësimin e vakancës në Këshillin e Bashkisë Peqin me kandidatin nga lista shumëmrore e Partisë Socialiste të Shqipërisë, zonjën Donika Karina. Këto janë të gjitha. Mirë, faleminderit. Atëherë kalojmë tek çështja tjetër rendi ditës që ka të bëjë me shqyrtimin e raportit mbi gjetjet në auditimin e fondeve të përfituara dhe të shpenzuara nga partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhjet për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023. I nderuar komisioner, projekt vendimi që është sot për në vlerësimin tuaj lidhet me miratimin e raportit gjetjeve në auditimi i fondeve të përfituara të shpenzuara nga partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhje për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023. Ky raport përmban gjetjet nga auditimi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka bërë fondeve të përfituara dhe shpenzuara nga partitë politike për këtë proces zgjedhor. Në emrin 19.1/A dhe N, si dhe 2 të kodit zgjedhor, ka parashikuar kompetencën e Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve për të monitoruar nëpërmjet administratës së KQZ-s apo subjekteve të kontraktuara fushatën zgjedhore, të gjitha aspektet e financimit të saj, pasqyrimin e fushatës në media, si dhe për të ushtruar në emër të KQZ-s kompetencat që i ngarkohen asaj me ligjet veçanta, si dhe çdo kompetencë tjetër që ky ligj nuk ja njeh shprehimisht Komisionit Rregullator apo atij të ankimit dhe sankcioneve. Në nënën 21.1/dh të kodit zgjedhor është parashikuar se me kërkesë të komisionerit, Komisioni i Ankimeve dhe Sankcioneve vendos sankcione administrative kundër personave apo subjekteve zgjedhore dhe ose kandidatëve të tyre që kryejnë kundravajtje administrative në lidhje me zgjedhjet.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pas daljes rezultatit përfundimtar i dërgoi një oftim zyrtar gjitha subjekteve zgjedhore për detyrimin që ata kanë për dorëzuar raportet financiare të fushatës në KQZ. Nga 46 subjekte zgjedhore të regjistruara për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore, të cilave ju dërguan një oftimi, 36 subjekte zgjedhore dorëzuan raportet financiare për fushatën zgjedhore, ndër të cilët 30 dorëzuan ato në platformën elektronike të ngritur për këtë qëllim. Dhe 6 subjekte zgjedhore e dorëzuan raportin financiar në versionin në letër. Ndërkohë 10 subjekte zgjedhore nuk e dorëzuan këtë raport fare për fushatën e datës e zgjedhjeve të datës 14 maj 2023. Projektvendimi që keni përpara jush ka konstatuar në bazë të auditimeve të bëra nga auditusit ligjor kontraktuar nga KQZ se kemi disa sankcione për të cilat janë evidentuar po i propozohen masa komisionit ankimeve sankcioneve. Sankcionet për subjektet zgjedhore për mos dorëzim të raporteve të kandidatëve të këtyre subjekteve, qoftë për kryetar bashkie, qoftë të kandidatëve të listave shumëmrore. Kemi sankcion për subjekte zgjedhore për mos dorëzim të raportit financiar në tërsi si subjekt zgjedhor, kemi sanksione për kandidatët për kryetar bashkie, të cilët kanë pranuar fonde private me vlerën më të madhe se 50.000 lekë nëpërmjet formave të tjera të ndryshme nga kalimi në llogarinë bankare. Kemi sanksione për kandidatët për kryetar bashkie për pranimin e fondeve nga donatorë të ndaluar. Kemi sanksione për subjektet zgjedhore dhe oshëmat për pos bashkëpunim me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe kemi dhe sankcione për ofruesit e shërbimeve të mediave audiovizive për mos dorëzim të tarifave. Për sa më lartë, brenda kompetencave të parashikuara në kodin zgjedhor, përpara jush projekt vendimi. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Profesusi i partisë Drejtësi Integrim dhe Unitet, faleminderit zotë e vendimin. Komisioner, jemi të akord përsa i përket projekt vendimit. Thjesht vetëm duhet të bëjmë një sqarim në lidhje me pjesën ku PDU-ja në 53 bashki që ka paraqitur listën e kandidatëve, se për të është pjesa që ajo ka marrë dhe është propozuar për të vendosur një gjob nga 5 deri në 10 milion lek. Në listën e kandidatëve, në 1465 kandidat, vetëm 44 kandidat nuk kanë depozituar të partia PDU, po dhe në KQZ dokumentacioni financiar. Unë mendoj se si që ka ndodhë shpesh në këtë komision që për shumë kandidat si në zgjedhjet vendore dhe në zgjedhjet parlamentare, KQZ-ja ka marrë një shqyrtim përse i përket ligjit të dekriminalizimit plus dhe gjërat të tjere që kanë pasur ta kandidat, mendojmë se kjo gjob, zoti gjyqtar, zoti komisioner, duhet i vendoset kandidatve të cilet janë ata personë që nuk kanë plosuar këtë dokumentacion, pra nuk kanë bërë deklarimin e shpenzime financiare për sa i përket fushatës së tyre. Prandaj mendojmë që të shikohet nga ana juaj në vendimin që do të merrni për sa i përket kësaj gjobe të vendosur subjektit PDU. Sepse nuk varet nga neve depozitimi i këtyre drafteve financiare që ata kanë për detyrim sipas kodit për t'i depozituar. Pra propozimi është që të vendoset gjoba për këta kandidat, jo për subjektin partijak. Po, faleminderit. Shkelja që është konstatuar për Partinë Drejtësi Integrim dhe Unitet ka të bëjë me mos paraqitjen e raporteve financiare nga disa prej kandidatëve. Po, se referimi është në 173.3. Po. Dhe ka të bëjë me fjalinë e dytë të këtij paragrafi, mos paraqitja e raportit në shkelje të rregullat dhe format për kandidatët, ato kanë të bëjnë me kryesisht me fonde të cilat
ata i kanë marë, jo si pas formës parashikuar nga ligji, pra jo në përmjet llogarive bankare, po i kanë marë cash, një vlerë mbi 50.000 lek. Gjë që është në kundërshtim atë që parashikon kodi zgjedhor. Ose, në ndonjë rast, janë financuar nga donator të cilët ligji parashikon dalime për këta donator për të bërë dhurime. Kjo është kategoria. Po, kjo është. Dakord. Kurse partia drejtësinë të grinë dhe njërë për të rikonfirmuar, si shkelje, i atribuohet fakti që për 41 kandidat nuk kam mundur nga 1.125. Po ju keni bërë këto përpjekje për të komunikuar me këtë? Apo... Dhe të lutem pak mikrofonin. Pa tjetër, zoti komisioner, ne kemi bërë përpjekje, u kemi kërkuar të paraqesin dokumentacionin, thjesht presim që ne paraqesim, sepse ishte dha fati kohor kur është dhënë nga ana e KQZ-s dhe për vendimi një relacion para një muaj, kemi bërë sqarimet tona, i paraqitur për anë Komision Qendrore dhe kemi sqaruar disa momente në lidhje me këtë raport financiar, përse i përkiste çështjeve që kishte bërë me tarifat e televizionit të ndryshme, kemi plotësuar ato mangësira, por kjo ka qenë pjesa që ne nuk ishim mundësi, zoti komisioner, për t'i paraqitur, sepse këto të na vinë dokumentacion nga kandidatët, dhe ne nuk e dimë sa realisht sa ka qenë shpenzimi që kanë bërë ata në zonat e tyre. Kjo ka të bëjë thjesht vetëm me bashkin Librasht, për të qenë korrekt me ju. Faleminderit. Nga procesi i konsultimit të këtij projekt vendimi, kemi një koment në opinion parti politike, organizata shoqërisë civile në lidhje me këtë projekt vendim? Ose çfarë ka ardhur janë reflektuar? Po, kemi pasur mendime dhe komente, kemi pasur kryesisht mendime të sjella ko pas kohë për gjatë këti një muaj që e kemi nxjerrë projekt vendimin për konsultim publik, kryesisht në organizata KRIK, kemi marë parasysh ato komente të cilat pas verifikimit ton vlenin për të përfshirë në projekt vendim, se që ishte rasti disa kandidatve për kryetar bashkije, të cilat kishin përfituar fonde sërish në ndryshe pra jo në kalimin në llogarinë bankare, mbi 50.000 lek, por e këshin bërë këtë gjë duke e copëzuar fondin në disa raste, për administratën nga ana jonë ne nuk menduam që kjo do duhej të përfshihej, në fakt logjika dhe argumentimi KRIK për ne qëndronte, i riverifikuam këto dhurime, ato e kalonin në total shumë për 50.000 lekësh, dhe janë përfshirë në këtë projekt vendim. Gjithashtu KRIK propozoi që e gjithë lista emërore kandidatëve për kryetar bashkie, ashtu si edhe kandidatëve të listave shumëemërore për secilin subjekt, të cilët nuk e kishin dorëzuar fare raportin financiar, të bëhej publike dhe t'ja ta shohej projekt vendimit. Edhe kjo është reflektuar. Çdo gjë tjetër e cila pas verifikimit ton nuk rezultoi, nuk është reflektuar, këto shpjegime janë dhënë në relacionin e projekt vendimit që keni sot përpara. Vetëm ka qenë një donator i cili në kohë të ndryshme ka dhuruar cash para ndaj një subjekti të caktuar, po është një. Po. Edhe në total, shumë e dhurime kalon mbi 50.000 lekë, po. Dhe këto i kemi përfshirë si gjetje të cilat vinë në kundërshtim me parashikimet e kodit zgjedhor. Dakord, mirë. Gjë tjetër nuk kemi. Dakord. Mirë, në rregull, në vlerësimin tim, pretendimet e përfaqësuesit Partisë Drejtësi Integrimi Unitet qëndrojnë pasi ato vinë në përputhje me parashikimin e nenit 90.4 të kodit zgjedhor, si pas të cilit kemi që subjekti zgjedhor mban përgjegjësi si pas të ligje për shkeljen e kushteve dhe detyrimeve lidhura me financimin nga ana e kandidatëve të vetë,
në përjashtim të rastit kur nga hetimi administrativ vërtetohet se subjekti zgjedhor nuk ka patur mundësi ose me gjithë përpjekjet e bëra nuk ka arritur dot të parandalojë ose korrigjojë shkeljen e kryer nga kandidati. Dhe mendoj që jemi pikërisht para këtij rasti. Gjykuar kjo dhe në aspekti sasior, i raporti ndërmjet numrit të kandidatëve që janë paraqitur me numrin e kandidatëve të cilët nuk kanë depozituar deklarimet e tyre përkatëse në lidhje me financim. Pra, pretendimi i përfaqësuesit Partisë Drejtësi Integrim dhe Unitet konsiderohet në vlerësimin tim i bazuar. Edhe për këtë arsye do të përjashtohet nga propozimi për vendosjen e sanksionit administrativ për këtë shkak, për këtë parti politike. Mirë, atëre, përfundimisht vendosim miratimin e gjetjeve të raportit të auditimit të fondeve të përfituara dhe të shpenzuara nga partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023, sipas shtatës që do t'i bashkëlidhet këtij vendimi. Dhe nga ana tjetër, gjithashtu bazuar në këto gjetje të këtij raporti, ti propozoj Komisionit të Ankimit dhe Sankcioneve marrjen e masave administrative si më poshtë për partinë politike Alianca Maqedonëse për Integrimin Evropian, gjop në vlerën e 500.000 lekëve sipas njënë 173.3 të kodit zgjedhor, për partinë Alianca Demokristiane Shqipërisë gjop në vlerën e 500.000 lekëve sipas njënë 173.3 të kodit zgjedhor, Alianca, Partia Alianca Liberale djat gjop në vlerën e 500.000 lekëve sipas njënit 173.3 pod kodit zgjedhor, Partia Alianca Arbënore Kombëtare gjop në vlerën e 500.000 lekëve për shkeljet parashikuar në 173.3 kodit zgjedhor, Partia Alianca për Barazi Drejtësi Europiane gjop në vlerën e 500.000 lekëve sipas njënit 173.3 kodit zgjedhor, Partia Alianca për Demokraci dhe Solidaritet gjatë në vlerën e 500.000 lekëve si pas njënit 173.3 kodit zgjedhor, Partia Alianca Progresiste LZK gjatë në vlerën e 500.000 lekëve si pas njënit 173.3 kodit zgjedhor, Partia Ardhmëria Shqiptare gjatë në vlerën e 500.000 lekëve po për shkelje parashikuar nga njënit 173.3 kodit zgjedhor, Partia Bindja Demokratike gjop në vlerën e 500.000 lekëve për si pas një 173.3, Partia Fronti Majt gjop në vlerën e 500.000 lekëve si pas një 173.3, Partia Fryma Re Demokratike gjop në vlerën e 500.000 lekëve si pas një 173.3 kodit zgjedhor, Partia Lëvizja Punëtore Shqiptare gjop në vlerën e 500.000 lekëve si pas një 173.3, Partia Lidhja Demokristiane gjop në vlerën e 500.000 lekëve si pas një 173.3, gjop për partinë e minoritetet etnik grek për të ardhmen në vlerën e 500.000 lekëve si pas një 173.3 të kodit zgjedhor, po sankcion administrativ me gjop për partinë Isma Thurje në vlerën e 500.000 lekëve, po si pas e 173.3, Partia Agrare Mentaliste gjop në vlerën e 500.000 lekëve, po si pas e 173.3, gjop për partinë Alianca Demokratike Shqipërisë në vlerën e 500.000 lekëve, si pas e 173.3, gjop në vlerën e 500.000 lekëve për partinë Balli Kombëtar, po si pas një 173.3, gjopë për partinë Demokracia Sociale në vlerën e 500.000 lekëve, si pas një 173.3, gjopë në vlerën e 500.000 lekëve për partinë Demokratike, po si pas një 173.3,
gjop në vlerë 500.000 lekë për partinë e gjelbër, sipas 173.3, gjop në vlerë 500.000 lekë për partinë e reformave demokratike shqiptare, po sipas 173.3, për partinë e migracionit gjop në vlerë 500.000 lekë, po sipas 173.3, gjop në vlerë 500.000 lekë për partinë kombëtare konservatore, për partinë komuniste të Shqipërisë në këtë vlerë, për partinë konservatore po në këtë vlerë, për partinë kristian demokrate po në vlerën e 500.000 lekëve, për partinë mbrojtjen e drejtave punëtore të Shqipërisë, për partinë për mbrojtjen e drejtave të emigrantëve, për partinë republikane, për partinë unitetit kombëtar. Të gjitha këto sanksione në këtë vlerën e 500.000 lekëve të bazuan në 173.3 për partitë të cilat citohen sipër, ndërkohë për partinë për mbrojtjen e drejtave të emigrantëve gjop në vlerën e 2 milion lekëve për mos depozitimin në afat raportit financiar. Pasi kjo është masa e sanksionit që parashikon nga kodi zgjedhor në këtë rast, për subjektet cilat nuk dorëzojnë afat raportin, Partia Aleanca Rabnore Kombëtare gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia për mbrojtjen e drejtave të punëtorëve gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia Komuniste e Shqipërisë gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia Unitetit Kombëtar gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia Aleanca për Barazinë e Drejtësisë Evropiane gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia Lëvizja Punëtore Shqiptare gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia Konservatore gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia Lidhja Demokristiane Shqipërisë gjop në vlerën e 2 milion lekëve, Partia Reformave Demokratike gjop në vlerën e 2 milion lekëve. Të gjitha këto parti me këto vlerë sanksioni nuk kanë depozituar raportin në afatin që ka përcaktuar ligji, dhe kjo është taksative si çështja e afatit ashtu dhe çështja e vlerës gjobës. Ndërkohë, ti propozoj Komisionit Ankimeve dhe Sanksioneve marrjen e masave administrative për kandidatët për kryetar bashkie si vion për shkak të mos respektimit të dispozitave të kodit zgjedhor që lidhen me mënyrën e marrjes së donacioneve, dhe kandidatët vijuesi kanë marrë këto donacione jo në rrugë bankare, dhe si pas parashikimeve të kodit zgjedhor do duhet të sankcionohet me vlerën e donacionit të marrë, si dhe me të njëjtën vlerë dhe duhet ta kthejnë, ta dorëzojnë, ta kthejnë në buxhetin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për kandidatin për kryetar të bashkisë të Partisë Socialiste, zotin Arif Tafani, në vlerën e 206.000 lekëve, për kandidatin për kryetar të bashkisë fjerë të Partisë Socialiste, zotin Armando Subashi, në vlerën 138.910 lekë, për kandidatin për kryetar të bashkisë, pavarësisht se një pjesë e këtyre janë të zgjedhur në detyrën e kryetarit, por sanksioni vendoset në cilësinë e tyre si kandidat. Për zonjën Emiriana Sako, kandidate e mbështetur nga Partia Socialiste për Bashkinë e Durrësit, për zotin Kreshnik Ajdari, kandidat për kryetar bashkisë Kulçovë, mbështetur nga Partia Socialiste, në vlerën e 500.000 lekëve, vlera e sanksionit administrativ dhe detyrimit për t'i kthyer në buxhetin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për zonjën Emiriana Sako në vlerën 75.859 lekë, për zotin Armando Subashi 138.000 lezon duket 910 lekë, për kandidaten e bashkisë Roskovec zonjë Malinda Bufi, mbështetur nga Partia Socialiste, në vlerën 243.500 lekë, për
kandidatin e Partisë Socialiste Bashkia Librazh mbështetur zotin Marin Glendisha në vlerën e 125.490 lekë. Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Burrelit zoti Agron Malaj në vlerën e 80.000 lekëve, Bukurosh Maçi, kandidati i Partisë Socialiste për cilë bashki është këmë, se nuk e kemi këtu, në vlerën e 70.000 lekëve, kandidati i Partisë së Liri zoti Agron Loka në vlerën e 486.000 lekëve, kandidati i Partisë së Liri zoti Albert Mlyshi Gjob në vlerën e 300.000 lekëve, bashkë me detyrimi për të gjitha për të kthyer të njëjtën vlerë në bugjetin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i Partisë së Liris Ardit Cikuli në vlerën e 259.958 lekëve, po kandidati i Partisë së Liris zoti Arjan Hoxha në vlerën e 72.000 lekëve, zoti Aurel Malko kandidati Partisë Lirisë në vlerën e 72.000 lekëve përsëri, zoti Bart Spaje në vlerën e 425.280 lekë, kandidati Partisë Lirisë zoti Bedri Hoxha në vlerën e 156.715 lekë, zoti Bear Agjiu, i mbështetur nga Partia e Liris, vlera e sanksionit në lekë 132.456, zoti Besnik Dushaj në vlerën e 178.758 lekë, zoti Dëfrim Fiku, kandidat i mbështetur nga Partia e Liris në vlerën e 192.294 lekë, zoti Dorian Lani mbështetur nga Partia e Liris, po sanksion në vlerën 72.000 lekëve bashkë me kalimin e fondeve të marra për llogaritë KQZ-s në këtë vlerë. Zoti Edmond Komino në vlerën 198.000 lekëve. Zoti Elvis Hajderli po mbështetur nga Partia e Liris në vlerën 222.762 lekëve. Zoti Etem Lumani, mbështetur po nga Partia e Liris në vlerën 169.000 lekëve, Edvard Kodheli në vlerën 192.000 lekëve, zoti Fatmir Shero në vlerën 172.000 lekëve, zoti Fisnik Qosja në vlerën 392.220 lekë, zoti Asim Çekrezi në vlerën 107.420 lekë, zoti Hil Curi në vlerën 72.000 lekëve, zoti Usni Shara në vlerën 452.311 lekë, zoti Igli Cara në vlerën 368.135 lekë, zoti Ismail Uka në gjob në vlerën gjob në vlerën 72.000 lekëve, zoti Lefter Maliqi gjob në vlerën 170.000 lekëve, për zotin Luciano Boçi në vlerën 72.000 lekëve, për zotin Miftar Dauti në vlerën 95.928 lekëve, për zotin Pash Gjoni në vlerën 171.000 lekëve, për zotin Resmi Shane në vlerën 72.000 lekëve, për zotin Shefkit Qota në vlerën 118.000 lekëve, për zotin Shkëlqim Hoxha në vlerën e 316.000 lekëve, për zonjën Sofia Lushaj në vlerën e 80.000 lekëve, për zotin Zia Ismaili në vlerën e 105.820 lekëve, për zotin Zinit Tolozhina në vlerën e 188.000 lekëve, për zotin Pierin Dreu në vlerën e 720.000 lekëve. Ndërkohë i propozohet Komisionit të Ankimit dhe Sanksioneve sankcion administrativ në vlerën e 300.000 lekëve për
Partinë Socialiste e Shqipërisë për shkelje si pas 173.8 të kodit zjedhor, për Partinë Demokratike në vlerën e 200.000 lekë, po për shkelje si pas 173.8 të kodit zjedhor, për Partinë Agrare Ambientaliste në vlerën e 100.000 lekë, për shkelje si pas 173.8 të kodit zjedhor, për Partinë Republikane në vlerën e 100.000 lekë si pas 173.8, për Partinë Konservatore në vlerën e 100.000 lekë për shkelje si pas 173.8, për Partinë Unitetit Kombëtar në vlerën e 562.618.08, për Partinë Aleanca Demokristane të Shqipërisë, detyrimi për të kthyer në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve shumën prej 442.974.27 lekë sipas në 88.7 kodit zgjedhor. Ndërkohë, ti propozoi Komisionit të Ankimit të Sanksioneve vendosjen e masave administrative për ofruas të shërbimeve mediatike audiovizive si më poshtë për SHIAK TV 4.000 lek, për Bulqiza TV 4.000 lek, për Bulevard TV 4.000 lek, për Shkodra, RTV Shkodra 4.000 lek, për TV Canëshkë 4.000 lek, për Ora News 5.000 lek, për sëri për Shiak të vë, për përshkeli si pas në 84.5, 4.000 lek, për sëri të vë në masën 5.000 lek, për Fax News përshkeli si pas në 173.8, 100.000 lek, për MCN të vë, për shkelje si pas 173.8 në masën e 100.000 lekve, për syri të vë si pas 173.8 në masën e 100.000 lekve, për Top News, për shkelje si pas 173.8 në masën e 100.000 lekve, për Koplik të vë, për shkelje si pas 173.8 në masën e 100.000 lekve. Këto ishin masat e propozuara. Mirë, e mbyllim këtë pikë të rendit ditës, kalojmë tek pika tjetër e rendit ditës që ka të bëjë me shqyrtimin e ankimit administrativ të organizatës KRIK në lidhje me shkeljet administrative të kryer nga personat përgjegjës gjatë fushatës zgjedhore për zgjedhjet e pjesëme për kryetar të bashkisë i martë datës 4 gusht 2024. Koalicioni për reforma, integrim dhe institucionet konsoliduara KRIK ka depozituar një denoncim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si pas të cilit në funksion të fushatës zgjedhore të kandidatit Partisë Socialiste për kryetar të bashkisë Himar, Zotit Tavo, si dhe përfaqësues të kësaj partie, kanë zhvilluar në datën 1/8/2024 një takim elektoral në Borsh, në oborën e shkollës së mesme bashkuar Qasim Pali. Ky takim është postuar dhe nga kandidati në faqen zyrtare të tij, ku janë bërë thirrje për të votuar në favor të tij. Pas administrimit të denoncimit, ka filluar procedura e hetimit administrativ, janë njoftuar palët e denoncuara, zoti Tavo, zyra vendore e arsimit para universitar Vlor Himar dhe drejtori i shkollës së mesme të bashkuar Qazim Pali Borsh, si dhe subjekti i zgjedhor Partia Socialiste e Shqipërisë. Gjatë shpjegimeve të tij, zoti Tavo sqaron se pretendimet nga ana denoncuesit bazohen në fotot e marra nga profili në Facebook i tij, pohon se në datën 1/8 është zhvilluar takim zgjedhor në ambientet e shkollës së mesme të bashkuar Qazim Pali Borsh, ku ndër të tjera referohet se kanë qenë të planishëm dhe zoti Klosi, përfaqësuesi i PS-s dhe drejtori i kësaj shkolle.
Zoti Tambo pretendon se sa i përket rastit konkret, në plërsim të ti, në raport me parashikimet e kodit zgjedhor, në rastit e burimeve të sistemit shkollor para universitar, nuk gjendemi para përdorimit të burimeve, pasi, si që dokumentohet dhe nga fotot, aktiviteti nuk është zhvilluar brënda ambienteve të shkollës, pra në klasa apo në zyra, nuk është kaluar dera shkollës së mesme, por veprimtaria është zhvilluar në ambientin e jashtëm dhe argumenton pretendimin e tij duke u referuar specifikisht pikës 292 të kodit zgjedhor i harmonizuar me 1142 kodit civil, ku sankcionohet qartë se burimi në rast në fjalë është sendi i paluajtshëm ndërtesa e lidhur me tokën e trupësuar me të në mënyrë të qëndrueshme. Gjithashtu sa i përket pjesëmarrjes zotit Klosi dhe drejtorit të shkollës, zoti Tavo argumenton se për të dyja rastet prevalon bindja politike dhe pjesëmarrja në vendet të tilla si një drejtë e votës dhe e drejtë për të aktivizuar dhe në rastin konkret gjithçka është zhvilluar jashtë orarit të punës. Është kontaktuar zyra vendore arsimit para universitar Vlor Himar, sipas zyrës vendore të arsimit para universitar, procesi mësimor në këtë shkollë ka përfunduar në datën 14 qershor 2024, pra në datën 1 tetor nuk ka pasur as mësues dhe as nxënës në shkollë, kështu që nuk kemi pasur cënim të procesit mësimor apo përdorim të detyruar të nxënësve apo mësuesve në këtë aktivitet zgjedhor. Është kontaktuar dhe drejtori i shkollës mesme të bashkuar, zonja Hajde Dhuli, e cila nuk ka dhënë shpjegime në lidhje me rastin në fjalë. Ndërkohë, në përfundim të hetimit administrativ dhe verifikimit rrethanave dhe fakteve të administruara, provohet se veprimtaria është një veprimtari me karakter elektoral, është kryer në ambientet e jashtme të një institucioni publik, siç është shkolla e mesme e bashkuar Qezim Paliborsh, e paaksesueshme nga publiku i gjerë. Vërtetohet se në këtë takime ka patur deklarime, thënie për të votuar, pra është një veprimtari elektorale. Provohet se në favor të kandidatit për kryetar në bashkin Himar, me zhvillimin e fushatës në ambientet e shkollës, janë vendosur burime publike në mbështetje të tij. Gjithashtu provohet se drejtori i shkollës së mesme bashkuar Qezim Pali, zonja Hajde Dhuli, ka vënë në dispozicion të kandidatit për kryetar bashkie ambientet e shkollës për qëllime zgjedhore. Parët janë njoftuar për të seancën e sotme, për të qenë prezent, por nuk i kemi prezent në seancë. Ndërkohë pretendimet i kanë paraqitur. Po, i kemi administruar pretendimet e tyre. Ja. Dakord, faleminderit. Atëherë nga ajo çfarë është çfarë relatuar dhe çfarë përmbahet në gjithë dokumentacionin lidhe me këtë denoncim të bërë nga organizata KRIK, vlerësoj që qëndrojnë argumentet në lidhe me shkeljet e kryera nga drejtori i shkollës si dhe kandidati për kryetar të bashkisë dhe propozohet për vendosjen e sankcionit administrativ për drejtorin e shkollës mesme të bashkuar Qezim Pali, sankcioni administrativ në vlerën e 4.000 lekëve, kurse për kandidatin për kryetar të bashkisë Himar, propozohet vendosjen e sankcionit administrativ në masën e 100.000 lekëve. Nërsa për pjesëmarrjen e zotit Blendi Klosi në këtë aktivitet, në vlerësimin tim nuk jemi në kushtet kur ligji atë e përcakton si subjekt ndaj të cilit mund të vendosin sankcione administrative për pjesëmarrjen në një veprimtari elektorale. Kjo përgjegjësi është e atij që ka vendosur në dispozicion këtë asetin publik dhe të kandidatit si subjekt zgjedhor. Zoti Klosi në këtë rast nuk përfaqëson, nuk është në cilësinë e subjektit zgjedhor. Dakord. Mirë, çështje të tjera nuk kemi. Mirë, faleminderit.